Pas ngritjes së çështjes së tregut dhe tregëtarëve, të cilët të njëjtën shesin produktet e tyre përreth varezave të qytetit, sot ka reaguar dhe myftiu i Tetovës Selver Xhemaili. Ai ka deklaruar se pjesa e tregut të grave është vakëf, ndërsa rruga nuk është pjesë e tyre. Sipas tij, edhe pse ish myftiu Qani Nesimi ka mbledhur taksat, ka zhytur myftininë e Tetovës në borxhe kundrejt komunës, ndërmarrjes publike dhe EVN-s. Ajo që është dëshpëruese dhe ajo që neve na shqetëson, dhe gjitha këto llojet e taksave mblidhen nga një lloj dokumenti që nënshkruhet nga ish muftiu i Tetovës dhe profesori i Universitetit Tetovës Qani Nesimi, duke përdorur vulën e dalur nga përdorimi, vulë e cila nga 30 i të parit 2024 është shfuqizuar. Dhe prej ati momenti, çdo një lloj dokumenti që është nënshkruar dhe është vlerësuar me atë vulë, konsiderohet si dokument falso. Për këtë edhe ish muftiu ka edhe një dënim të plot fuqishëm për falsifikim dokumentesh. Ja, kjo është dokumenti me të cilën del prej përdorimit vula para prake dhe veçmë muftinia e Tetovës ka vulë të re, e cila gjendet tek ne. Dhe përpos kësaj që është duke përdorur një vulë që ka dalë prej përdorimi, të gjitha llojet e tatimeve që janë mbledhur nga ajo kohë konsiderohen që janë mbledhur në mënyrë të padrejtë. Fatkeqësisht, për momentin, muftininë e Tetovës e ka zhytur në borxhe të mëdha dhe disa prej atyre ja, të cilët i kemi edhe me fakte dhe me dokumente, po i shpalosim këtu. Me këtë gjendje, dhe më thonë që ka randuar muftininë e Tetovës, deri tash kemi ne një fakturë që ka arë deri te përmbarusi mbi 1 milion denar borç ndaj tatim prone ndaj komunës së Tetovës. Pastaj kemi ndaj ndërmarrjes në PK mbi 351.000 denar, edhe kjo është një borç që muftinia e Tetovës faktikisht një person që pretendon ta krijojë muftininë e Tetovës e ka futur në borxhe. Me një anë mbledh tatime, taksa, nga ana tjetër tatimet që janë obligim nuk janë të paguara. Një faktur tjetër që edhe kjo ka mbritë të përmbarosi është drejt që është borxh ndaj EVN-s. Shumë e kësaj është mbi 100.000 denar. Gjithashtu ndaj EVN-s edhe një faktur tjetër cila është 119.000 e diçka denar. Të gjitha këto neve na lënë të dyshojmë për deri sa të hirët kanë qenë në mënirë kesh të turbuara, ndërsa këto borxhe randojnë mbi muftininë e Tetovës, dhe këtu në lënë të dyshojmë se ku shkojnë ato aparatë të cilat jenë mbledhur dhe nuk janë paguajtur borxhet. Problemi me tregtarët ka shkaktuar shumë reagime. Pas që kove të fundit është kyçur dhe komuna e Tetovës, e cila thekson se inkasimi i tregtarëve është i paligjshëm.